Gëzuar e për shumë vjetë. Gëzuar, faleminderit shumë. Gëzuar, Zota. Gëzuar shumë, gëzuar shumë. Gëzuar shumë, gëzuar shumë. Ta në, po la me gjithë shefa Skender, po. Kishte me mu nevojit një bluz nga ato të mjekve. Po si, po. Ha, dhe po e ka shumë që da. Amin. Shumë faleminderit. Bluz mjeku nuk kemi, por kemi bluz... Në kuzhinë. Një më e, më për për të kuzhinë. Hajde, hajde t'i djelësh, hajde vishu t'i djelësh shpejt e shpejt edhe pak shpejt se presin edhe t'je pas dhe. E ti mërë djelësh edhe t'u, t'kam vizitu me kujdes, jesh në Shikok Ramos djelësh. Hajde një t'u t'em, interesant. Qëfar punë e bënd t'i djelësh? Jam marangoz. Si të fejë marangoz? Marangoz, bile marangoz specialist. Kështu? Këmë thonë një punëtor? Në mos dhe. Ha, tërë kujdes djelesh, po. Ne me klasën punëtore du të bëjmë më shumë kujdes. Zvishu edhe njëherë. Zvishu edhe njëherë. Kujdes, avash. Dole të djallesh. Mi, mi djallesh. Atë kujtohet dhe se mos ke kalu në i brëshit letë këtu në i djersitje. Nuk kujtohet, eh? Po mirë, në ato koltuqet si janë në turizm këtu, dhe ti punësht ti? Jo, po si janë bile e lë bufet, po desh. Ti punën bukur, eh? Avash, avash, djallesh. Avash, avash, lutem. Po në ato, që janë ato divanet këtu me sfungjeri, punën ti? Po si janë bile e lë kornizë artistik. Hape gujen pak. Po kornizë artistik. Gjë artistike, hape gojen pak, ashtu dhe shumë mirë, po nga ato djeloshë, nga ato këtu, që hapen e që mjullë, nga ato, tavolinat dhe ato. Si jo, për 12 persona, për 24 persona, për sa doni persona. I punon, ne, një djelosh, i e që giftohon, po vishu, vishu, që mos naftofesh më shumë. Vishu, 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 si do të mi punosh ti mu me luster, apo me këtu me rimeso? Si tornon ju? Mirë, në një katalog të mirë, besoj kejnë shpija. Si diskuta? Mirë, djelosh, si fillim, do t'ju apim 3 dirë rapor. Pastaj në qovë se nuk arrinë, do më thonë ti përfokë, ose do më thonë në qovë se nuk e njën vjetin mirë, vjen edhe njëherë, qovëm edhe njëherë, ka që kemi mundësi, 3 herë nga 3 ditë kemi mundësi. Ashtu dhe, më falle djelosh në regullë. Po, aha, po nga ato, që janë ato, kështu, me dy kapak, që janë në dëllap, që në murë, për kuzhina. Po, si, kontra bufet kuzhina. I punon, e? Po, si, diskuta. Po, për regullë, fort atër, ne pas kemi mundësi me t'kaluar në komision me kësa, po, bëjtë. Do me thonë, din t'i punosh, din, e? Si, o, mërë, bile di, bëja dhe fejtone. Jo, për atër, nuk kam nevoj, se s'kam vend, se kujde.